Atëherë arri 14 vjet karrierë. Unë do kisha pasur shumë dëshirë të di tekat e këtyre artistëve, ose të gjitha nuk mund se janë 14 vjet eksperiencë, po një nga tekat më të çuditshme të tyre. Sepse janë goxha kështu vezveseli. Ndëgjoj, edhe i kuptoj pse, se me të vërtet nuk është punë e lehtë si artist më konë, edhe pse menojnë shumë e njerëz artist, star, fans, se artistat e tonë janë, domethënë, gati se çdo vikend janë në Evropë, apo kupton. Janë diku tjetër. Domethënë edhe ata e lypin, unë e shoh vetë, e lypin sa ma letë me pas, që me kalu një kohë të mirë, se sa ma pak stres me pas artisti, sa ma mirë kalon në skenë, apo kupton. Bë një performancë më të mirë. Kështu që nuk i kemi artistat si gjërm. Ti je nga ata persona që i kupton edhe kur kërkojnë sa më shumë, le të them jo sa më shumë, po ti je një nga ata persona që e kuptojnë edhe kur kanë teka dhe mundohesh t'u plotësosh gjitha që ata të ndjenë sa më mirë. Po, gjatë mundësive të mia, unë i tregoj edhe gjithë menaxherave, nëse keni kërkesa të jashtëzakonshme diçka, të lutna 2-3 ditë përpara më tregu që me pas mundësi ku më plotësua ato dëshira. Po ku më vjen edhe personave shumë mërzi, ku vjen një artist, për shembull minutin e fundit, edhe kërkon një sen të jashtëzakonshëm që nuk kam mundësi mia se ne nata jonë fillon ora 10, mbrëmje 11, domethënë edhe me desh me ja plotësu dëshirën. Është e pamundshme. Nuk është, apo kupton? Po, kështu normal nuk kem shumë artista që kanë kërkesa të mëdha shumë. Po si është pjesa e